si të verifikosh në Instagram. Me lek se pa lek s'kan që ose si e VIP. Nëse nuk të del kjo opcion Meta Verified, në fillim duhet të bësh këtë. Do shkosh tek Edit Profil. Në fund fare kliko Sign Up for Meta Verified. Dhe duhet të futesh tek lista e pritjes, që t'u lejoj Instagrami për t'u verifiku. Pas disa ditësh ose pas disa javësh, kur të dalë opcionin, duhet të shkosh tek profili, tek tre vijat lart djathas. Kliko Settings dhe kliko Account Center. Në fund do shfaqet opcioni Meta Verified. Përfitimet që do të kesh kur të verifikohesh janë që do të rrisësh më shumë besimin e personave që të ndjekin. Rrit sigurinë e accountit, do të kesh suport më të shpejtë se ato që s'jan të verifikuar dhe do të kesh një 3 stikera kod që t'i vendosësh në story. Kliko Subscribe. Kliko Sign Up tek accounti Instagramit dhe do të dalin prap këto përfitime. Dhe tani kliko Pay Now. Nëse s'ke vendosur më para kartë, kliko këtu dhe vendos kartën e kreditit ose të debitit. Para se ta blesh shiko këtë. Në të vërtetë nuk do paguash 15 dollar, por 17.5 dollar bashkë me taksa. Kliko Subscribe. Mos e bëj gabimin si unë që doja të vendosja vetëm inicialet ose vetëm mbiemrin, sepse nuk ta pranon aplikimin. Dhe këtu ka diçka të mirë, se lekët t'i kthejnë mbrapsht nëse nuk aprovohet verifikimi. Dhe fotoja e profilit duhet të jetë e qartë. Emri real në profil dhe mund të vendosësh edhe diçka tjetër shtesë, si për shembull profesionin që ti ke. Kliko Submit. Dhe këtu ke 4 alternativa, që të vendosësh patentën, pasaportën, National ID card, që është karta e identitetit, dhe State ID, që kjo s'është për ne. Kliko Next. Dhe bëj foto kartën e identitetit para dhe mbrapa. Dhe kliko Finish. Verifikimi mund të zgjasë deri në 48 orë, por zakonisht mund të verifikohet brenda 2 orësh. Dhe do të të vijë një njoftim nga Instagrami që ti u verifikove. Hajt për hajrësh. Pasi aprovohesh të del kjo opsion. Dhe tek subscription mund të anullosh, ose mund të anullosh edhe nga Play Store. Tek benefitet janë ato që thash në fillim. Dhe këto janë ato 3 stikerat kotë. Ndërsa në fund është suporti për kategorinë që mund të marrësh. Ja vlen ta blesh verifikimin apo jo? Bëj koment ta lexojmë mendimin tënd.